me të drejtë zoti Rama Kurishe, kryetar bashkie, luftoj që biznes, taksën e biznesit vogël ta merrte si kryetar bashkie. Dhe unë jam plotësisht me atë që çuduhet. Kjo është taksë që i takon qytetit Tiranës. Nuk ka pse kjo lloj takse nga xhepi im të bëjë një rrugë shumë të gjatë për ta prapë të xhepi im. Kjo mund her pas here dhe përdoret si ndoshta dhe si presion, si pengesë, me drejt, pa drejt, nuk po e komentoj këtë, po që duhet i kthehet jo kjo, po dhe shumë gjëra të tjera duhet i kthehen qytetit Tiranës. Duke ulne taksat 30% që bashkia e Tiranës ka në dorë, është për llogarit. Që ato biznese që kanë falimentu dhe shifra është 3.774 vetëm në vitin 2014, po ta bashkëm dhe me 2013 del mbi 5.000 biznese, unë jam i sigur që do të japim një dorë tyre bizneseve që kanë falimentu që të rrimë këmbin, dhe pse jo, dhe atyre që kanë ekzistu, mund të japim mundësi për të hapë vënde pune. Ka arde rionit që japë cak qila, se kjo nuk është se funksionon dhe është mi ndosha. Ha? Ja se do t'i them qa sekrete si pjeci mirë një intervista. Sepse kur t'vi rrave gurit, janë regullu këto sleckat. Sot kemi një bashki e cila nuk realizon të ardhurat e vetë. Me që përmëndëm parkimin, të ardhurat nga parkimet që menaxhon qyteti i Tiranës realizohen në vlerën 5%. 95% nuk mblidhen. Pra, bashkia ka falimentuar në misionin e saj të parë të mbledhë të ardhurat. Dhe, ndërkohë që e merë grantin 100% të pakushzuar nga qeveria, por pjesën tjetër, duke qenë se është bashkia më e madhe në vend, duhet ta ngrejë vetë. 5% realizohet. Akoma më keq është realizimi i taksës pronës. Akoma më keq për shtëpitë e dyta. Dhe unë gjykoj që një bashki, spari, duhet filloj të mbledhë të ardhurat e veta. Dhe i dëgjoj diskutimet, për mendimin tim, populiste, do ulin këtë, do ulim atë, spari, lind pytja, ulin i tani. Para Folsi dhe kryetari i Partisë Demokratike e menaxhojnë tani bashkinë, mund t'i ulin tani. Po e di pse si ulin, sepse tashmë janë shumë keq me realizimin e të ardhurave. Më rezulton që qytetarët nuk ankohen për nivel të lartë taksës, për 450 lekë e pastrimit, por ankohen për padrejtsinë, pra që disa njerëz e paguajnë dhe disa tjerë nuk e paguajnë, disa trajtohen si të nënës dhe disa si të njerëkës, kjo është padrejtësi.